Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Arbana bie në kundërshtim me Zarfin, Luizi i pak ngashur me vendimin e produksionit. Gjatë kësaj jave, produksioni i Big Brother VIP vendosi në zbatim edhe një herë lojën me Litar. Banorët u ndanë në dy grupe, secili i lidhur me Litar, mirëpo ndryshe nga hera e kaluar, teksa mbërriti një zarf në shtëpi, u bë e ditur se ai banor që heq Litarin do të shkojë në nominim. Me të mësuar këtë, Luizi i hoqi më një herë Litarin, ndërsa afër përfundimit të lojës ai arriti të binte edhe Oltën për të hequr Litarin, duke menduar kështu se të dy janë në nominim kok më kok. Por duket se diçka e tillë nuk do të ndodhë, të paktën deri më tani. Primin e sotëm, teksa Arbana transmitoi përballë banorëve dhe publikut disa pjesë nga loja me Litar, ajo bëri të ditur se i gjithë grupi do të shkojnë në nominim. Pra për Luizin, Oltën, Kiarën, Dea dhe Beatin u hap pak më parë një televotim dhe njëri prej tyre do të lërë sonte shtëpinë dhe ishte pikërisht Beati. Mirpo Luizi nuk ka qenë as pak dakord me fjalët e Arbanës, pasi sipas tij në zarfin e dërguar pak ditë më parë thuhej se në nominim shkon vetëm personi që heq Litarin dhe jo i gjithë grupi. Madje megjithëse u kundërshtua disa herë nga Arbana, ai kumbulli se nuk ka qenë as pak siç thot moderatorja, duke lënë të kuptohet se produksioni ka ndryshuar vendimin në momentin e fundit. Jepni mendimin tuaj, kujt i jepni të drejtë, Luizit apo produksionit?